Jam qendër të Ferizoj këtu te lokali 0290. Arsyeja pse kam ardhur në këtë lokal është se nëpër rrjetet sociale kam pa disa video ku kanë treguar që në këtë lokal pronari i lokalit ka vendosur që me pas një kënd veçantë për femra, një kënd ku ka peceta higjienike. E pse qysh tek ka ardhur deri te ky vendim? Hajde shkojmë atë bisedojmë bashkë me bebejun. Që kjo është edhe tualeti i famshëm i 0290-shit, hajde, ja, kondi të cilin Vebiu e ka bo për neve. Edhe, unë, punina mjaft e lumtur për këtë fakt, sepse mu edhe shumë e shumë të tjera grave në përbut, besë që ju ka rastis, që me pas të papritura. Po, tepër e lumtun edhe e vlerësume. Jemi këtu përballë me Vebi Gogën, pronarin e lokalit 0290 këtu në Ferizaj. Vebi, faleminderit shumë që planuve, me bisedumin juve. Faleminderit edhe për juve që keni ordë. A vëmë të regojnë që sa vjet e kuqe të kajtë, që sa ju pronarit këtë lokalit? Jam me 11 shtator, ta që kena bu një vjetë që kena bu. E përshë dhe jam një veçantë të kohëri që ka 0290, ka zëmë Ideja u kohën mjallon emrin me numra. Ka fiqet. Edhe njëra kompost me mjallon emrin 13-14. Dhe tani tu menu, një shok jam e madha ide në 0290, që është fimja telefonike e Ferizojt. Mas ne i më pëlqaj edhe mund, normal, ashtu. Edhe tu i vetë, shëshnin. Edhe erom për fundim mjallon emrin 0290. E nuk e di a e den, po në TikTok është bo mjaft virale, lokalit, si do mos tualeti i ta, për shkak se ke vendos të cita i gjenit jate. A më tregojnë prej nga ka orë ideja, edhe që që arpina me e bo. Ideja u kohën, para se me hof lokalin, një shoqe jem, jo? Mi ka pru ashtu... Dhuro. Dhurot mi ka pru, po. Mi ka pru dy pako me peceta, mas ne ju ka pëlqy, po konë do më thonë, që po di, diçka e veçan. Pas ne të ne e kombo dhe njera për pecita i gjithë. A më të regojnë qëfar komit është kanë pas femna të Ferizaj dhe grotë të kanë orë dhe kanë gjinë në banjo e kanë po që është një këndi specifikum për to? Më të kalzu drejt janë një dojën që ditë, a vëdhen kështu kanë po së reagime interesantë, ju fëkohër të mirë, do më thonë... Komente me pozitive. Po, këtë komente pozitive janë po. Se janë një mirë. Te kërë i bajshe që ato po janë punihen mirë, edhe janë vlerësu me prej anës të ndër me këtë gjësë që po, ti përvejt e personalisht që shetë? Na është ta ma mirë se ato. Mirë. Vebi, po besoj kolegë gastronom të tjetë në lokale, vjera e dinë këtë veprem që ke po. Po, e dinë. A e kanë ndërmarë edhe ata të njëjtin veprim si ti, apo... Nuk e di, unë ju kënë kalëzu. A mu nuk e di, a kanë vepru njëjtë edhe ata. Pse menën që se kanë bot njëjtin gjestë edhe? Po, menoj se hezitojnë. Ose si kushtojnë njëtë shumë të rëzit. Po. Kështu që mu nuk e mejtë gjatë tjetër përveç se mi bo apel edhe thirje gjitha lokaleve ku dhe që janë, ta ndërmari një vëprim të tilë pasi që është mjaft vlerësus për njëve si gra.